Një thirje në urët e hashme të mëngjesit për të ndërhyrë në Zllakuqen i ka kushtuar me plagosje policit të Kosovës. Policia u morë në telefon pasi u tentua të grabitë shtëpia e Priftit në fshatin e Klinës. E gjithë ngjarja ndodhi rreth orës 4 të mëngjesit, e kur policia shkoi në vendin e ngjarjes, hasi në rezistencë të grabitësve, ku edhe mbeti plagosur zyrtari policor. Rasti që u cilësua si vjedhje grabiçare, ishte lajmëruar nga vetë Prifti i këtij fshati. Me të arritur në afërsi të objektit, ka hasur në rezistencë të armatosur, me që rast të dyshuarit kanë shtenë dhe kanë plagosur, lënduar një zyrtar policor. Policia është trajtuar në QKK, por jashtë rrezikut për jetën. Ka pas lëndim në orëm zjarri në regionin e Nëngjurit, në si e theme në regionin rural, është trajtu me të gjitha ekzaminimet për kace, dhon terapia dhe pacienti është këshu për trajtim më të tjeshëm në shtëpi. Ndërkaq pjesar të policisë në kuadër të hetimeve dhe gjatë ditës kanë verifikuar vendin e ngjarjes. Shenjat e vendosur në derën kryesore këtu të shtëpisë Priftit tregojnë se kjo ka qenë edhe vendi ku është tentuar për të hyrë brenda nga persona tentë të dyshuar këtu në Zllakuqen të Klinës. Ani pse nuk ka deri me tani ndonjë person të arrestuar nga prokuroria në Pej, tregojnë se dyshimet e para janë se hajnat kishin tentuar të vjedhin para nga kisha. Jam duke ndërmarr të gjitha veprimet e nevojshme që të identifikohen këta persona dhe me pas të arrestohen. Policia ka marrë autorizimet të nevojshme dhe besojmë që shumë shpejt do të identifikohen këta persona dhe do të arrestohen. Siç merr vesh Dugagjini, me rastin e fesës së Pashkëve në kishën e Zllakuqanit, ishin grumbulluar mbi 10.000 euro. Hajnat nuk kanë arritur t'i vjedhin ato dhe parat janë siguruar nga policia. Prifti i kishës nuk ka qenë i qasshëm gjatë ditës për të folur për ngjarjen.